Live from Tirana. Live from Tirana. Do të bëjmë maksimumin për kaq minuta sa kemi për të dëgjuar pak nga muzika e Amy Winehouse, por edhe për të folur pak për të. Nuk di tamam nga tani kur vjen puna për të diskutuar një këngëtare me këtë lloj peshe. Jo vetëm në kontekstin profesional dhe artistik, por edhe në atë personal, sepse Amy Winehouse ishte nga ato vajza që qyfarë të vogla do të bënin dashuri në shtëpinë e saj, pa problem fare nëse dikush e shite atë përfshirë këtu edhe prindrit e saj. Kishte një rebelizëm të jashtëzakonshëm që dukej sikur ishte genetik në shpirtin e Amy Winehouse. Ndër të tjera, e gërshetonte muzikën e saj fare kollaj me eksperjenca personale dhe, më besoni, e urrente të përdorte instrumente elektronike. E kishte të pamundur të realizonte muzikën e saj duke përdorur tastiera, arrangers, trompa elektrike, piano elektrike, nuk e perceptonte dot këtë gjë. Megjithse muzika e saj ishte relativisht komerciale në mënyrën se si shkruhej dhe në atë se si performohej, ajo prap donte të qëndronte mbi gjithçka kur vinte puna te performancat e saj, qofshin ato edhe të regjistruara në studio. Lindë në 14 shtator të vitit 1983. Jo shumë larg, as pak larg, por në fakt Amy Winehouse i përket klubit të atyre njerëzve që janë ndarë nga jeta në moshën 27 vjeçare. Duket sikur po të kalojmë këtë vit, e kemi më të sigurt jetën sepse ka plot. Siç Amy Winehouse është edhe Jim Morrison, për shembull. Megjithatë, kjo jetë prej rebeleje e bëri shpesh herë të varë edhe nga dashuria, edhe nga veset e të dashurve të saj, por edhe nga zbulimet që ajo her pas here i bënte vet në eksperimentimet e frikshme me drograt lloj-llojshme, të cilat në fund fare i kushtuan asaj edhe jetën. Pra miqtë e Live from Tirana, do të dëgjojmë sot disa prej këngëve të saj, ato që janë më të njohura, siç është Rehab, me cilën ne hapëm, sepse jeta e Amy Winehouse është realisht një tentativë vazhdueshme për të patur apo jo një rehab. Kështu që në këtë dimension ajo në fund fare nuk ja doli do të mbante fitonte betejën me veset që i kushtuan jetën. Megjithatë, ne duam të flasim pak për zërin e saj, për ngjyrat e saj, për mënyrën se si ajo shkruante muzikë, por një lloj, edhe për eksperiencat e saj më interesante, për mënyrën se si qasesh publikut për shembull, apo gjëra të tjera si këto. Prandaj tani Wizii, na le të shkojmë me një tjetër këngë që nuk i përket Amy Winehouse. Oh, jemi Back to Black. Okay, është në fakt nga Amy Winehouse. Më kujtohet tani nga një dokumentar që kam pas parë për të në Explorer-in e famshëm të Digital që jap se duhet ta keni në shtëpitë tuaja. Dhe në një moment më kujtohet një episod shumë partikular, shumë i veçantë, sepse takohet me një tufë të madhe fansash, të cilët e kishin rrethuar dhe njëri insistonte për të bërë një foto. Dhe menaxheri i saj i thotë jo dhe jo dhe jo dhe jo dhe në atë sekond më njëherë ajo i kthehet atij dhe i thotë pse i thua jo? Ë, me humorin e saj disi të luhatur. Pse të mos e bëj një foto? Dua unë ta bëj një foto. Dhe bën një foto me të dhe kjo është një nga momentet më interesante të saj në publik, mund ta quajmë kështu. Megjithatë, albumi i parë i Amy Winehouse, i quajtur Frank, u publikua në vitin 2003. Nuk kishte shumë që nga koha kur ajo ishte bërë aktive në muzikë. Megjithse më përpara, kur ishte më pak e njohur, ishte pjesë e The Jazz Youth Orchestra në Londër. U publikua albumi i saj i parë Frank, i cili që një sukses, u vlerësua, u nominua madje edhe për një Mercury Prize në Mbretërinë e Bashkuar, dhe tre vite më vonë, 2006-ën, albumi i saj i dytë, i titulluar Back to Black, dy këngët e cilit ne i dëgjuam hyrjen e kaluar në Live from Tirana, ishin ato çka e bën Amy Winehouse një sukses ndërkombëtar. E fitoi atë vit, në vitin 2006, edhe çmimin nga Brit Awards si The Best Solo Female Performance, dhe u konsiderua si artistja më e mirë e vitit. Në 2007 po një lloj pati goxha vlerësim për të, ndërsa në 2008 u bë vajza e cila ende vazhdon të mbajë një rekord të mirë në Brit Awards si fituesja e 5 çmimeve në një natë. Për fat keq, Amy Winehouse nuk e dinte që nga jeta e saj kishin mbetur vetëm 3 vite, të cilat po vraponin shpejt. Dhe megjithëse në vitin 2008, apo veçanërisht në vitin 2009, u vure her mbas here një tentativë e saj për t'u rikthyer në një jetë më të shëndetshme, në një stil më të menaxhueshëm të jetuarit, nuk ja doli dot mban në fund. Ajo çka të impresionon vërtet Amy Winehouse është zëri i saj black. Absolutely. Është një zë që dëgohet black, është një zë që dëgohet i çerrët, i cili të kujton disa nga këngëtarët më të mëdha të gjitha kohërave. Unë absolutisht mendoj që nuk e egzageroj nëse
e krahasoi Amy Winehouse me Etta James për shembull. Dhe në këtë zërin e saj të magjishëm, sikur kjo të mos mjaftonte, ajo shton edhe mënyrën e jashtëzakonshme të shkrimit të këngëve. Për shembull, në vitin 2003 kur publikua albumi Frank, Amy Winehouse me përjashtim të dy coverave që ishin këngë sigurisht jo të sajat, ajo ka kontribuar në shkrimin e secilave prej këngëve të tjera të cilat pasaj u dëgjuan dhe u bën pjesë albumit. Një lloj në Back to Black, madje në Back to Black kontributet e saj janë shumë më të mëdha, sepse në 2006 ishte fundja 3 vite më e rritur dhe kishte eksperjenca të mëtejshme në të gjitha dimensionet. Megjithatë, ne do t'i kthehemi Amy Winehouse në një speciale dedikuar pa diskutim më vonë në sezonin e gjatë që Top Albania dhe ju po një lloj që jeni tani të angazhuar në shkollë, në punë me radhë keni përpara, kështu që we'll catch up, do të thoshte një britanik. Do t'i japim Amy Winehouse më shumë vëmendje. Tani britaninë e lëmë këto informacione të përgjithshme, me duke cituar edhe faktin që ajo u nda nga jeta në vitin 2011 dhe arsyeja, siç edhe mjekët më vonë vërtetuan, ishte një overdose nga alkooli, që me siguri është gërshetuar atë natë edhe me drogra të tjera. Miqtë e saj tregojnë se ajo nuk kishte shfaqur asnjë shenjë që mund t'i bënte ata dyshonin. Përkundrazi, Amy Winehouse ishte e qetë përpara aktit që i mori jetën. Nëse kjo ishte një vetvrasje e qëllimshme apo jo, askush nuk mund ta thotë, por dihet me siguri që personat të cilët vuajnë nga episode të rënda depresive rrezikojnë të kenë një qasje shumë cool, të qetë dhe jo provokuese përpara sa të marrin vendime të tmerrshme për jetën e tyre. Prandaj përgjithë që njihni një mik apo mikesh në situata të këtij lloji, gjithmonë bëni kujdes dhe jam i sigurt për të gjithë ata që ndoshta në një mënyrë apo në një tjetër gjenden në situata të tilla që po na dëgjojnë tani, që ka rrugë përpara edhe që gjërat mund të kalojnë, qoftë jepni vetes tuaj pak kohë, pak forcë, pak kurajo. Edhe nëse keni ca miq të mirë për rreth. Shihoni tani My Mind. Kjo është okay. Kjo thash kur ka Amy Winehouse. Një këngë që titullohet My Mind. Nuk kemi më nga Amy Winehouse për sot. Live from Tirana.